Alem deri çapovini fukar asme ya çelderen meydan bu ke kul bihri me yak sünze mör pran veren amanca cim okur seni zdume dal fotografi mandi sigur po thot një fëmi. Kur ndihmoni për Allah, ftyrën të mos ta shohin, po m'vjen zor kur kan me m'pa, shok të shoqe që më njohin. As të vjen gjyna për mu që m'kar dhe shpirtin fyt, mendo si kur vendin tem kish me kone vladit. Ajo dar që don me dan, dora tjetër zbon me pa, e kur fmija për buk qan, qyshe ban me pan një dynja. Foli zemrës veç një her, veti njerëzit që kuptoj, jeta jem do të ba e ter, vujtjen tem veç sa vine shtoj. Nëse kam nevoj për buk, dinjit e tun kam në jet, s'pa ku ftyrën ma mbuloni, mos të më shohin si të shkret. Një co buk kur të ma bini, së shpa tjetër krejt me pa, vujtjen të ma nëse njerëzi që ndimojnë, dojnë me pa me u vërtetu. Nëse veç ashtu besojnë, janë tu hymë gjyna me mu. Nëse pak ke rahmet, për këtë shpirtin tim të mjerë, mendi mu fmi shkret, bëje gjagji pa kamer. Ajo dorë që don me dan, dora tjetër zbon me pa, e kur fmija për buk qan, qyshe ban me pa një dynja. Foli zemrës veç një her, veti njerëzit që kuptoj, jeta jem do të ba e ter, vujtjen tem veç sa vine shtoj.